Bonjour mes élèves. Aujourd'hui, c'est vendredi et on a 2 séances de français. On va commencer unité ou le module 6. Imagine le monde du demain. Atëherë nxënës, sot është e premte dhe kemi 2 orë frëngjisht. Do kalojmë tek kapitulli numër 6. Imagjino botën e së nesërmes. Le monde de demain, botën e së nesërmes. Vetë nga figurat arrini ta kuptoni se bëhet fjalë për disa shpikje, les inventions. Il y a un robot, une maison écologique, un fusée, un vélo, une voiture. Alors, on va commencer avec la première séance, leçon 1, quand la fiction devient réalité. Atëherë fillojmë me mësimin e parë, kur shkenca ose trillimi bëhet realitet. On a la page 80, jemi në faqen 80. Aimes-tu les romans ou les films d'anticipation, science-fiction plus aventure? Pourquoi? A I pëlqen ti romanet ose filmat që parashikojnë anticipacion e parashikimit. Pra, anticipacion është parashikimi, ndërsa në rastin tonë do ta përkthejmë filmat që parashikojnë të ardhmen, pra. Sont les films de science-fiction ou d'aventure. Janë filmat fantastiko-shkencor ose filmat me aventurë. Dhe për ça? Après, vous allez lire un dialogue entre Théo et Sarah. Më pas është një dialog midis Theos dhe Sarës. Ils discutent sur les livres, ou plutôt sur les types, les styles de romans qu'ils aiment lire. Ata diskutojnë për romanet apo për librat të cilët pëlqejnë të lexojnë. On a deux opinions, kemi 2 mendime të ndryshme. Et ils argumentent leur choix. Ata japin dhe argumente më pas, duke përdorur shprehjet e opinionit, në shprehje pozitive, negative ose shprehjet të cilat tregojnë një dyshim. Do t'i shikojmë dhe më vonë. Atëherë, pasi ta keni lexuar tekstin, do t'i përgjigjeni pyetjeve 2, 3 dhe 4. Ushtrimi 2 thot, à ton avis, où se trouvent les deux ados? Au cinéma, dans une bibliothèque, dans une exposition. Sipas mendimit tënd, ku ndodhen dy të rinjt? Në kinema, në bibliotek apo në një ekspozit? À partir des images et de la pièce qu'on va lire. Après, on va voir qui aime les styles suivants associés. Cili I pëlqen këto stile, letrare pra, lidhi. Kemi Teon dhe Sarën dhe janë 3 stile letrare. La poésie, poésia, les romans de science-fiction, romanet fantastiko-shkencor, les bandes dessinées, revistat vizatimore. Après, on va découvrir qui est Jules Verne. Cili është Jules Verne? Besoj se të gjithë e keni dëgjuar. C'est un écrivain contemporain actuel, pra, është një shkrimtar contemporan ose aktual, un auteur du 19e siècle, një autor I shekullit të 19, apo un inventeur, një shpikës. Après, on va passer à l'exercice 5. Jules Verne a imaginé des choses qui plus tard ont vraiment existé. Parmi les inventions de la liste suivante, dit lesquelles sont citées dans le dialogue et n'existent pas encore. Atëherë, Jules Verne ka imaginuar gjëra të cilat I ka shprehur, I ka përshkruar edhe tek librat e tij, të cilat më vonë kanë ekzistuar me të vërtetë, ndërsa një pjesë e tyre akoma jo. Midis shpikjeve të listës që janë më poshtë, do listoni cilat janë ato në dialog pra të cilat ekzistojnë dhe cilat janë ato që nuk ekzistojnë akoma, që nuk janë shpikur akoma pra.
Keni nga 1 deri tek 12 do I klasifikoni në 2 grupe. Ato që janë shpikur dhe ato që nuk janë shpikur. Pra, anash do vendosni A në qoftë se I përgjigjen përgjigjes së parë, sont cités dans le dialogue, përmenden në dialog, n'existe pas encore, B nuk ekzistojnë akoma. Pra, ato që përmenden por që nuk ekzistojnë akoma do I vendosni me B. Tek ushtrimi numër 6 më pas. Thot, écoute à nouveau et retrouve le nom des inventions suivantes. Lexoj përsëri ose dëgjoj përsëri tekstin dhe gjej emrat e shpikjeve që ndodhen më poshtë. Kemi tek Robu le Conquérant, Robu pushtuesi, les 2 ans, 2 vitet, do gjeni emrin, de la terre à la lune nga toka në hën, cila është kjo shpikje. Pastaj kemi kaluar de la terre à la lune përsëri nga toka në hën, tek libri nga toka në hën. Kemi Yuri Gagarin nga krau tjetër. Dhe në fund, vend milieu sur les mers, 20 milje në ndet. Dhe cila është shpikja e cila është realizuar në 1950. Pra, cilat do identifikoni emrat e këtyre shpikjeve të cilat janë përmendur tek emrat e Jules Vernit. Alors, ushtimi 7 kërkon mendimin tuaj. Penses-tu que les inventions de Jules Verne qui n'existent pas encore seront réalisables dans le futur? Pourquoi? A mendon ti që shpiket e Jules Vernit, të cilat nuk ekzistojnë akoma, do të jenë të realizueshme në të ardhmen? Përse? Të argumentoni përgjigjen tuaj. Pra, në lidhje me ato që do lexoni normalisht, do lidhni dhe me tekstin që do lexoni, dhe me ato që po shikoni në lidhje me shkencën se si ka evoluar ajo. Ju bëj me dije, ju kujtoj pra që ka shumë filma të cilat deri para ca vitesh nxjerrin ekranet me touch apo videokonferencat, mbledhjet që realizoheshin me videokonferenca. Kur I shikonin nëpër filma, na dukeshin të çuditshme, ndërkohë që në ditët e sotme kemi televizora deri diku me touch, jo, por ekranet e telefonave kemi me touch. Ka kompjutra që apo tabletet me touch. Ndërkohë që pothuajse gjitha mbledhjet sot po realizohen me videokonferenca për shkak të largësisë, por edhe të pandemisë që ka pushtuar botën. Më pas kemi ushtrimi numër 3. Ushtrimi numër 8, më falni. Lis la transcription, page 80, vrai ou faux. Justifie tes réponses avec des phrases du document. Do lexoni 100, 200 dhe 300, janë 3 pohime dhe do thoni nëse janë të vërteta apo të gabuara, duke justifikuar mendimin tuaj. Atëherë mos u influenconi nga këto, pasi ky është një libër të cilin I ka pasur një nxënës më parë, nuk janë alternativat të sakta, pra që I kam zgjidhur unë. Juve do jepni mendimin tuaj, si e mendoni ju, pa u influencuar nga këto shkronja që shikoni këtu mbrapa, që I ka vendosur gjitha fo. Alors, on va parler un peu aussi sur le monde verbal employé après les expressions utilisées pour les 2 adolescents pour donner leur opinion. Shikojmë pak. Pour exprimer une opinion négative, une doute, une possibilité. Do shikojmë pak shprehjet pra, të cilat përdoren për të shprehur një opinion negativ, një dyshim ose një mundësi. Kemi shprehjet. Je ne pense pas que, nuk mendoj që. Je ne crois pas que, nuk besoj që. Je doute que, dyshoj që, janë shprehje të cilat kërkojnë subjonktivin mbrapa, pra mënyrën lidhore. I përsërisim. Je ne pense pas que, nuk mendoj që. Je ne crois pas que, nuk besoj që. Dhe je doute que, dyshoj që, duan mbrapa mënyrën lidhore, subjonktivin pra. Keni 2 shembuj këtu, je ne pense pas que cela soit possible, je doute que cela me plaise. Nuk e mendoj se që kjo të jetë e mundur dhe dyshoj që kjo gjë të më pëlqej.
Kemi gjithashtu të shprehjet pavetore. Il est possible que dhe il se peut que është e mundur që dhe mundet që. Dhe këto dy shprehje kërkojnë subjonctif. Ndërsa më poshtë keni exprimer une opinion positive, une certitude, të shprehësh një opinion pozitiv ose një siguri. Je pense que dhe je crois que. Unë mendoj që dhe unë besoj që. Këto dy shprehje kërkojnë mënyrën dëftore të foljeve. Pra, në rastin lart kishim opinion negativ edhe dyshimin, si dhe një mundësi, pra që shpreheshin me mënyrën subjonktiv, ndërsa më poshtë kemi opinion pozitiv dhe një siguri, të cilat na shprehen me mënyrën dëftore. Je ne pense pas que dhe je ne crois pas que, kur janë në formën mohore, pra fjalia pense dhe croire, me shprehjen k vendoset subjonktivi, ndërsa kur është pohore, pa në dhe pa, vendoset indikativi, mënyra dëftore pra. Shikojni me vëmendje ushtrimet, punojni dhe më pas do i diskutojmë, sepse do punojmë dhe ushtrimin në lidhje me shprehjet që marrin subjonktivin.